Falënderimi takon Allahut Dhul Xhelal, I cili na ka bërë prej dinit Islam, I cili vetëm është I pranuar te Allahu Dhul Xhelal. Salavatun dhe selamet qofshin mbi Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, mbi familjen e tij të pastër, mbi shokët e tij të rinj dhe besnik, dhe mbi gjithë ata të cilët e pasojnë këtë ditë tek ditën e gjykimit. O vëllezër, nuk duhet të zgjat shumë pasi që ligjëratën kryesore e patëm përpara namazit të xhumas, por duhet të I dhon disa këshilla vëllazërore, të cilat këshilla po e shoh se ka nevojë vëllau me I kallzu vëllau të vet. Këshillën më të parë të cilën po duhet me e thamë, duhet me tregu që muslimani pa marrë parasysh se kudo që shkon, nuk duhet me harru Allahun Dhul Xhelal. Por duhet me kujtu se Allahu është si në vendin tonë, po si në vendin e huj, po edhe në hamë me shku edhe në dill, me shku edhe kudo që shkon, dhe thotë duhet me kujtu Allahun Dhul Xhelal. Atë kujtesë në cilën duhet me ama Allahun Dhul Xhelal, s'pak me një herë në javë, me falë namazin e xumas. Nëse nuk mundet kur gjatë tjetër me bo ma tepër, dhe thotë një herë në javë me uzatet me musliman, edhe me e mushën zemrën e tina me besim. Pse? Se kjo zemra jo, nëse mund me pru një shembull të dunjës, është sikur një çfarë lloj akumullatori të cilën e ka një ken. E nëse keni t'ju prishën dinamo, aja akumullator e ka një herë kerin, e ka për zdyti, për t'i ka zbritat, shkimet krejta dhe mo s'mundesh me ka kerin. E dinamja jonë është xhamia. Dinamja jonë që e mush akumullatorin është nejtja me vllazni. Dinamja jonë është derti dhe dinit tonë islam. Dinamja jonë është leximi I Kuranit. Dinamja jonë është përkujtimi I fjalëve të Muhamedit sallallahu alaihi wasallam. E nëse na prishet kjo diname, që s'ki vakt me nejtë me musliman, s'ki vakt me lexu Kuran, s'ki vakt me dëgju fjalët e Muhamedit sallallahu alaihi wasallam, s'ki vakt me shku në xhumo, atëherë do thotë akumullatori jonë dobësohet. E kur dobësohet akumullatori jonë, do me kall kjerën se ne ka. Atëherë çka bën? Duhet me shku me morë një shokë e me thonë hajde një mon pak në atë falla të ti, e bja akumullatorit veta I dignon të joti edhe ti e kall kjerën. Ama e kall kjerën, po nuk dush me harru dinamën me ndrejtë, se si mës ta ndrejtë, a vetë s'ka me të kall. Se kur shkojsh për zdyti, po aja gjej krejt. Thotë ma nuk banë, edhe me gjimnu kallat e një nuk banë, për shko bje një akumullator të ri. E për me bja akumullatorat të ri, kushtojnë qëtajnë. E si të mes me ba akumullator dhe unë të biga shkojnë në gjehenem. Allah I nalë. Për këtë arsye, këtë të dëni me pas parasysh, këtë punë, bani shkatë bani bile, në 3 javë, mu mundu, mu konë në gjumon, se thotë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, një musliman, të cilit I ka përcejnë 3 javë, edhe së mundet me falë gjumon, fshine për tefterit muslimanve. Dhe thotë heke se ki, dhe thotë për tefterit muslimanve pas ka darë. Për atë arsye, dhe thotë, duhet të mundu musliman. Dhe dikush mund të marrë të thonë, o hoqë, po s'kam varë, unë e për e thamë një sen. Të si me ka thonë Allahu Dhul Xhelal, nësa Allahu e thotë vërtetën edhe drejtën. وَمَنْ يَتَّقِ اللَّهَ يَجْعَلْ لَهُ مَخْرَجًا وَيَرْزُقْهُ مِنْ حَيْثُ لَا يَحْتَسِبُ. Qaj shka I ka frikë Allahu. Me të vërtet I ka frikë Allahu, Allahu ja gjon një dalje, ja gjon një zgjedhje. Edhe Allahu e furnizon ka se kujton heq. Veç ka ju duni me bindë vetë vetit, edhe më kom të bindur, se Allahu Dhul Xhelal ka me ta gjithë një dalje, edhe një zgjedhje. Edhe nëse e lip këtë dalje dhe zgjedhje, inshallah me një kime mujtë të thotë me rahisu. Qëka është do thotë këshillë e parë? E cila I këshillë, ndodhet prej teje, a kime hinë xhenet, a kime hinë xhenem. Ta dini se Allahu Dhul Xhelal, kur I ka kriju njerëzit, për se cilin kalon vend xhenet, edhe për se cilin kalon vend xhenem. Do thotë dy vene I kena. E jo në ashtë me zgjerë. Si dush në xhenet, venin e ki. Si dush në xhenem, ka vend botë. Po ka një sen tjetër. Kur të mushët të thotë xheneti me xhenetlit, nësa që ato shka I kanë pas vendet në xhenet, s'kanë mujtë me hinë në xhenet, kanë më në nda xhenetlive, inshallah në fitim. Pasë që kënë hapë me I bo Allahu Dhul Xhelal sejtë. Për atë asyri për kush për stabitet dhe mëstot, s'ka vend në xhenem, nuk kanë me më qënë xhenet, ashtu nuk ka. Po si cili e ka vendin e xhenet dhe në xhenem, inshallah Allah në ka kujdis ka xheneti. Senin e dytë të cilën për duhet me thonë të ju këto vëzën, shumë njerëzi kur nisën për marrë në gurbet, bojnë plan, ka me shku me nejtë 1 vjet apo 2 vjet, tërë sa ta bjen një traktorja, ta bjen një maqinja, ta ndreqin një sup, edhe masë nejtë e babat e natë. Po kur vjen këtu, bëhat 1 vjet, e bëhat 2 vjet, e bëhat 20 vjet,
E për banë 20 vjetë banë edhe fëmijët, e fëmijët më mësohen me sistem tjetër edhe me jetë tjetër, do më këthi për më fëmijët nuk thehe. Ati kemë që atë jetë e ke banë për që ato fëmijët e tutë. Edhe për fëmijët nesër nuk thehe, thë pas po këthejnë adhon për ne këto. Nej, do ka është për gjetë. Ku do që të shkojsh, një dilë është. Ku do që të shkojsh, një hanë është. Ku do që të shkojsh, një Allah është. Nuk ka di Allah. Por çka? Atëherë pra, mas i ke vendosë me ne, mundohu me ne që ashtu që ishtë ka hije, që ashtu që ishtë ka mësu baba, që ashtu që ishtë ka mësu nama. E jo me në ndohë së këshka përndohë, në përshojna për vene tona, për përshkojna, që sa vjetë që ka që 20 vjetë. Po djemës për ditë ka me të folë shqitë, e ka haru të të gjumun e nanës vjetë. Po vëzër, na jemi një popull shka jemi të maltretu, na kanë shti edhe mërë burit mullinit, por gjithmonë jemi konë të fortë dhe të kalitë dhe kemi dajanisë. Ka shqiptarë që kanë shku para 150 vjetëve në Damas, edhe që kanë shku nga për Turki, ama gjuhën e folin, sukur sot mi pashu atje. Pse nuk i ka haruë kulturën e vetë. Allahu të gjelat në Kur'an për thëtë. Ja ju nas, o ju njerëz, inna gja'alnakum shuruban wa qabaila. Na ju kina bo juve në popuj edhe në vise. Allahu në ka bo në popuj edhe në ka bo në vise. Dika në ka bo të bakë, dika në ka bo në zi. Dika në ka bo me folë arabisht, dika në ka bo me folën shqip. Dika në ka bo me folë gjermanci, dika në ka bo turqe. E masën e në e ka kaltu një moto, për të cilën dohet me e tu djeli. Inne akramakum inda Allahi e të ka. Ma i mirit e Allahu të gjilat, është qaj i cili ka frikë Allahu të gjilat. Jo qaj shka folë arabisht, as qaj shka folë gjermanci. Po qaj shka i ka frikë Allahu të gjilat. Rata si pra, frikë mi pas Allahu të gjilat, edhe mos me i hadru vlerat e tona, të cilat vlera janë shumë me rëndësi. Të cilat vlera do të duhet muslimoni me i pas edhe me i kultivue, se Allahu të gjilat që është të ka dashtë edhe në ka kri. Tjetër shka do të me pas parasysh o vezër. Janë dozene shka asë njëherë kërkujna nuk i iki. Fshisa si hi kërkujna, tacina si hi kërkujna, gazeti si hi kërkujna, ndërsa se faja në rahat lëkin, dhe tëtë ato do të njërësit pak matematikë. Për të asyje do të njërë për të banë matematikë. Nuk do të me bo matematikë sot për nesër, po do të me bo matematikë sot për mas 100 vjetë. Qështu ka orë hadith në pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Banë vjetë që kime jetu 100 vjetë. E banë hazë për në heret, si për që nesër kime dhe. Dhe të dosh me bo plan, se kime jetu 100 vjetë, po dosh me bo plan që nesër kime dhe. E me konë që Zotit do në lajtë leve i më 100 vjetë, e unë me ndoj 100, po edhe 200 e 300 edhe shumë, i më kamë në adhon neve Allahu për gjelat. Që nëse na vdesmi, nuk vdek suljalja jush, nuk vdesin djemë të tonë, nipat të tonë, së të nipat të tonë, nuk vdesin. Atëherë shka duhet me bo plan na për ta? Duhet me bo plan me jarësimu ata. Në parlamenta që me bosë njerin ta, shka ka me ta kojnë dertin ta, se su shka të kërëm dora jote, nuk të kërëm asë një dorë. Ama nëse nuk mundoni ju që me bo njerëzit me fut në parlament, me bo njerëzit me fut në polici, me bo njerëzit me fut në ministri, me bo njerëzit me fut në shëndetësi, me bo njerëzit me fut të baloni, me bo njerëzit me fut të tot ku duhet, qka kemi nevoja tonë, që kemi bo kur gjohë. Nuk kemi bo kur gjohë, vëndezë. Dikush të përna pak jemi, nuk kemi pak, jo vallari, jo. 200.000 shqiptarë nuk komi një shtetë, aja është 5% e dërgjavës. 5%. Kur shkot me një laurë, a e më kështi orë në ketë me grua? Jo, një kokë edhe qenë. I që asaj kokës dalin 100 qira. Nja e mirë, po ma se 100 dalin. Qështu ashtë kokëra e bereqetshme, e vladi i hajri, dhurijeti i mirë. Nja më konë dohën shumë, nja më konë dohën shumë. Ndërsa që ta nja, ju do li mu mundu për ta. Nëse ti ka shku ymri nga zem, edhe ka shku në ymri me të këshia, edhe ka shku në ymri duke hargju dhe të shnetin ta, mos lejo që pasas një me u hargju. Po mundohu që pasas si ta milion një shka, që ajë nesër gjallit vetë me apo halam në mirë. Pra të syje pra e keni për obligim, ju që ka e një pak marë, pleq, që ka e keni djemë të halama për dorë, që ka e keni fëmit halama për shkolla. Mundoni me i shkolluve që mu bon shërbëtyr, që ajë nesër me morë në dorë, punë të këti venit këtu, koshin musliman apo koshin jo musliman. Nëse e keni parasysh këtë punë, atëherë mos e livret në veni, po nëse nuk i keni, leni me kake qka keni se nuk ka armëri në një vend qka nuk ta kërun shpinën dora jetë.
Po ata të cilën po duhet me përmendën, mos harroni vëllezër, se më kon njeri, është punë e madhe. Do thotë më kon njeri, është punë e madhe. Ndërsa të bëj njeri, nuk mundesh të bëj kurrësh ndryshe përveç se ç'është ka thënë Allahu dhul xhelal. E ne do të bëjmë çështë që na ka mësuar Allahu, çështë na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Elus Allahu dhul xhelal. Që më na bën për atyre që ka Allahu është razi. Elus Allahu dhul xhelal që më na dhon vakt dhe mundësi për me bëj ibadet Allahu dhul xhelal. Elus Allahu dhul xhelal që na standardë çka i kemi. Ai kemi të mëdha, do të thonë pa na standardë. Do thotë i pasur është pres Allahu dhul xhelal. Sa ke bita kemi gaboj. Elus Allahu dhul xhelal më na fal gabimet sa ai ka bon rahmet dhe ka bon mëshirë. Elus Allahu dhul xhelal më na dhon bereqet në pasurinë tonë, më na dhon bereqet në evlatët tonë, më na dhon bereqet në mësimin tonë, më na dhon bereqet në dituninë tonë, më na dhon bereqet në imanin tonë. E kur Allahu dhul xhelal do të dikan me ngritën nuk ka kush ka mundë të përzu. Po çfarë ka ardhon Allahu dhul xhelal, mu çu krejt dunjaja me çu përpjek, nuk mund me çu. Elus Allahu dhul xhelal me emrat e tina të bukur dhe sinqert, që më na fal gabimet dhe më na pranon ibadetet. Çoj salavatet në pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, bi shokët e tina, bi familjen e tina. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Ki dim prej muslimanëve sakrificë. Të cilën sakrificë e kanë kallëzuar do të thotë sahabët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam kur janë rrit muslimanët e xhamia thonë vogël, ka thënë ato kush kanë xhanam në këtë xhami. E ashtuar do të thotë Osmani radhiyallahu anhu, edhe ka blenë shtëpi e ka xhanuar xhamin e pejgamberit dhe një herë çash sa e ka thënë pejgamberi e kit një shtëpi në xhenet inshallah bismillah. E kur ka dekën Ebu Bekri radhiyallahu anhu, ka shkuar Bekri radhiyallahu anhu dhe ka thonë, o Ebu Bekri, me konë të shakon një kimë në gjoksin ta. Qashë sa e ka po vetën vogën në dalë Ebu Bekri. Po pse e ka meritur do të këtë punë Ebu Bekri, për ata syrë se aja konë një kurmi i sakrificës për hirë të Allah. Kër e ka pregatit një luft për Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka një ndihë prej muslimanëve, e ka ardhur Osmani radhiyallahu anhu e ka dhënë 1/3 e pasurisë vet. Kur ka ardhur